Brikena tregon se sa shumë e do Mateon dhe vesh pijame me fytyrën e tij. Me sa duket ajo po kalon një periudhë shumë të lumtur në jetën sentimentale pranë partnerit të saj, Mateos. Ata po shfaqen gjithnjë më të afërt me njëri tjetrin, ndërsa ndajnë shpesh momente nga përditshmëria e tyre në rrjetet sociale. Brikena publikoi një video para pasqyrës dhe ra në sy këmisha që kishte veshur, e personalizuar me fotografi të Mateos, duke dëshmuar se është e dashuruar kokë e këmbë. Mateo ka treguar sot se pse mungoi Briki në ditëlindjen e kunatës. Fatkeqësisht Briki nuk ka pasur mundësinë të vijë tek ditëlindja e Caseyt sepse e ka pasur prerë biletën e avionit shumë më para se të dërgoheshin ftesat, edhe e ka pasur shumë herët në mëngjes nisjen, u shpreh ai. Nga ana tjetër, vet Brikena ka vërtetuar fjalët e partnerit të saj. Mëngjesin e sotëm, ajo ka ndarë me ndjekësit një story nga aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës. Për më shumë lajme nga showbizi shqiptar ndiqni kanalin ton dhe bëni subscribe për të mos humbur asnjë lajm.